Në fakultet ai ofron leksione të financës për gati 8 vjet më parë me disa bashkëpunëtorë. Zoti Leonard Boduri do t'i jepte jetë një projekti të ecë fidues, të ndërtonte një program që do t'i shërbente shkrimit korrekt dhe sipas normës standarde të gjuhës shqipe. Kam pas vetë probleme kur ne bëjmë artikuj shkencora, për shkrimet tjera për të shkruar sipas normës standarde, që në fakt është kërkesë për çdo shkrim akademik. Dhe duke qenë se nuk ekzistonte, mendova që mund ta nisja si projekt me ndonjë bashkëpunëtor, por më pas kjo kërkoi shumë kohë dhe qëllimi nuk ka qenë kurrë që në fillim që të bëja thjesht një drejtë shkrimor, pasi ekzistojnë edhe formatet drejtë shkrimor, por për të bërë një autokorrektor. Ndërsa gjuha shqipe ndodhet në sulmet e përhershme të anashkalimit, jo vetëm të standardit drejtë shkrimor, por të rreziku që shkronja të veçanta të saj si ë-ja apo ç-ja të shkojnë drejt zhdukjes në të shkruar edhe në dokumentet zyrtare, Zoti Boduri shpjegon se programi i zhvilluar nuk bën thjesht korrigjime drejtshkrimore, por është një autokorrektor gramatikor që ofron në ndërkohë edhe sinonime dhe antonime, duke ndihmuar të shmanget përdorimi i fjalëve të huaja. Kjo është rrisia e produktit, që nuk kupton që bën lidhjet midis fjalëve në një fjali. Pra jo thjesht kontroll nëse ekziston si fjalë, po si janë të lidhura fjalët me njëra tjetrën. Mund t'ju jap shumë i konkret, për shumë fjala përgjigja shkruhet pa jo në fund. Po pa janë në fund, ajo është folje, u përgjigje, apo jo? Po është gabim i shpesht. Autokorrektorët jep mesajnë, shiko, kjo është një fjalë, një është një folje në zjedhim të pasakt. Dhe tjep mundësin që ti të zjedhësh një fjalë tjetër, ose të vendosësh pjesës e u para. Pra, nuk të lejon të gabosh në aspektin gramatikor. Për të quar për para këtë projekt, ati është dashur të bashkëpunoj si me gjuhëtar, ashtu dhe me informaticien. Ka pasi numër, po themi, 3-4 gjyhtar flas me titull shkencor profesor doktor, nga të cilët unë do veçoja profesorin Tomor Plangaricën, që ka dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme, prandaj edhe po e përmend, po e veçoj nga të tjerët. Pastaj në aspektin e zhvillimit informatik është një numër i madh, po themi punonjësish, të cilët i kanë lënë stafetën njëri tjetrit sipas problematikave që kanë dalë. Autokorrektori i gjuhës shqipe mund të përdoret përmes internetit. Zoti Boduri saktëson se përdoruesit e mundshëm që duan të shfrytëzojnë këtë program janë të ndarë në tre kategori. Ata që kanë një punë deri në 2 faqe korrigjimi në ditë, pe nuk është një punë profesionisti, ata do të kenë falas. Mjafton të regjistrohen aty dhe do të një limit ditor, si më thon 5000 deri në 10000 karaktere, ata mund ta korrigjojnë pa pagesë. Tu jam, shumë se domos studentët. Ndërsa për profesionist apo institucione dhe kompani, programi do të ofrohet kundrejt pagesës. Zoti Boduri tregon se gjatë kontakteve të tij paraprake ka hasur në një interesim të veçantë nga institucionet në Kosovë, në të kundërt të asaj që ka vërejtur në Shqipëri. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.